Isha Goxha, çfarë po ndodh realisht na thuaj diçka ti aty pranë ke parë më mirë se çfarë ka ndodhur, çfarë ishte ai flamur, ajo banero, nuk e di çfarë mund ta quajmë që valvite tek ai mini helikopter le themi. Ai ishte flamur më i bukur botë altan. Flamur më i bukur botë altan. Flamur më i bukur botë altan. Of l'amore.